Ukraina ka ngritur një zyrë administrative ushtarake në rajonin Kursk të Rusisë, ku vazhdon inkursioni i saj befasishëm në territorin rus, sipas komandantit të saj të lartë ushtarak, General Aleksandr Sirski, tha se zyra do të ruajë ligjin dhe rendin dhe të plotësojë nevojat urgjente të popullsisë në zonë. Në një video të postuar në media sociale, Generali Sirski shihet duke thënë në një takim të kryesuar nga presidenti i Ukrainës Volodymyr Zelenski se zyra është kryer në territor të kontrolluar nga Ukraina. Ministri rus i mbrojtjes Andrei Belousov ka thënë se Moskva do të dërgojë përforcime për të mbrojtur popullatën në rajon. Ukraina pretendon se ka zgjeruar territoret e kontrolluara prej saj në brendësitë të Rusisë. Deklaratat nuk mund të konfirmojnë në mënyrë të pavarur, por më herët Kievi tha se kishte nën kontroll të 82 vend banime në rajonin e Kurskut, por ende nuk kanë nën kontroll qendrën administrative të këtij rajoni. Ukraina ka deklaruar se nuk është e interesuar që të mbajë të pushtuara territoret ruse, por inkursioni është një përpjekje për të ushtruar presion ndaj Moskës për të rivendosur një paqe të drejtë mes dy vendeve.